14 aktivist pro-demokracis në Hong Kong u shpallën fajtor me akuzën e kërcënimit të përmbysjes së rendit dhe ligjit në vend. Dy personat të tjerë u liruan. Arestimi i aktivistëve përbën kështu një kërcënim real për sistemin demokratik në vend. Vendimet në gjyqin më të madh të Hong Kongut kundër opozitës demokratike vinë më shumë se 3 vjet pasi policia arrestoi 47 opozitar në bastisjet në të gjithë qytetin. Ata u akuzuan për komplot për të kryer përmbysje, e cila bie ndesh me ligjin e sigurisë kombëtare të vendosur nga Kina. Dënimi do të vijë në një datë të mëvonshme për ata që janë shpallur fajtor, me burgim që varion nga 3 vjet deri në burgim të përjetshëm. 31 të pandehur e pranuan fajin dhe 4 prej tyre janë bërë dëshmitar të prokurorisë. Shtetet e Bashkuara dhe disa vende të tjera e kanë kritikuar gjyqin si të motivuar politikisht, duke kërkuar që të akuzuarit të lirohen më një herë. Në seancë morën pjesë diplomat nga disa vende, përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Bashkimin Evropian. Është e paqartë nëse ndonjëri prej personave që u shpall fajtor do të apelojë vendimin. Në vitin 2019 në Hong Kong shpërthyen protesta masive pro-demokracisë, kundër planeve të Pekinit për legjislacionin e sigurisë, që sipas demokratëve do të shkelte lirinë e garantuar kur Hong Kongu u kthye në kontrollin e Kinës më 1997. Pekini në vitin 2020 vendosi një ligj kombëtar të sigurisë që çoi në arrestimin e demokratëve, por edhe u mbyllën disa media liberale dhe organizata joqeveritare. Opozita demokratike në Hong Kong për dekada të tëra i ka bërë presion Pekinit që të lejojë demokraci të plot në qytet.